Përshëndetje. Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Nisënia. Mirë se takohemi edhe këtë të diele. Uroj dhe besoj ta kemi një natë të veçantë dhe të bukur së bashku. Mos harani, sa më shumë që jepni dashuri, aq më shumë e doni edhe veten tuaj, pastaj i doni edhe të tjerat. Respekt pa fund për secilin prej juve që na jepni ngrohtësi dhe na jepni dashuri gjatë realizimit të misionit Një Kafe Me Labin. Faleminderit Lum Halabakut. Faleminderit edhe e kremit e cilët fakt janë pjesë e kësaj nate të Një Kafe Me Labin. Unë thëmë faleminderit Pavinit për aromën e kafes që me e gjithë të djelë në kuadrë të emisionit Një Kafe Me Labin, po i thëmë faleminderit shumë që janë pjesë e pandashme, janë pjesë e imja, por duke më saharuar edhe Lakeside Hotelin, sepse edhe sonte jemi bashkë, dhe më thëmë, në këtë të djelë, edhe nuk mungon edhe Lakeside Hoteli, nuk mungon atmosfera edhe prej atje. Por duke mos haruar asnjëherë ekipin e Radio Televizionit Nisënia, faleminderit për punën e palëshme të cilët që e realizonin në mënyrën më perfekte, por duke mos e haruar Valion Fashion Group, Rabinot Gashin, US Polo edhe Derimod, që janë pjesë rrugtimit tim dhe Paul McLean doj me ekipin tonë të mrekullueshëm. Sonte natë e bukur, pianoja po t'inglën për mrekulli, lëm, faleminderit që je edhe ti pjesë e kësaj sezone të Një Kafe Me Labin. Si jo, jam jo, fanë bërë të opë. Do t'jemi o këtu, o do t'jemi atje. Po, kryesorja jemi bashkë. Kryesorja është ajo. Edi, unë e di që e përmendave që, e njëve që t'ash Edi, e përmenda që Edi në këna sonë, më sa përre dhe, e zbulova me fillem, e zbulova. Lumi, unë e di që ty të kara me punu me krejt komplet, e stradën sidomos sezon të verës e për një dasëm tjetër. Qësh janë raportet me ta? Po, fantastik jo, la, dhe këngëtorë shumë cilë, shumë mikëpritësa, bashkëpunëtorë shumë të mëdhaj, kemi kalu super. Dhe më thonë, gjithë shkafi kemi kalu super. Ama, po du, po më intereson kështo. A guzën me thonë e amrin se kush o këngëtari ose këngëtarja ma e mirë? Mala, ma mirë më thonë gruja jem se... Ku guzën me thonë, nga se shkojtë e shpia, me thonë gruja jem e ma e mira. Kështë ta me thonë të një të shpia? Nga, po e lo, nuk po të ngushtoj ma shumë. Unë e di që sonë të nata ka me qenë speciali dhe bombastike, po këto momente, unë i thëmë shikuesve të Radio Televizionin Nisëni, kjo është promo se qëfar dhe të ketë sonë të në kuadrë të emisionit Një Kafe Me Labin. Marro ma një kafe, dal ga dal të pi. E kafja ma e shishme që gjithmonë në mëngjes. Ani shu i bre labi, shkam kalzove ti. Tash na vjen e pranë. Si në rakma dhe njëm për gjithë shka këtu. Lumi atje për të provokan. Edhe, kjo është ajo kompletimi i jutë që sot je kërë që je. Në çdo moment me ty, është një thesar që e mbajmë në zemër. Një lule që më ka qele thash, ama... Emisioni i sëntëm, kryesisht është ti edhe familja jote. Valbonës, gruas të andë interesans, Hagjiu, për ndryshe djali. Pika e dopt, Dolina. Eda, a me ndonë se do jem një mini verzion i yti? Sa vite ju bojnë bashk juve të vetë si shokë, si dosta? Po, po, e kena pos një PlayStation për bol me lokal ku rëshone, edhe që shumë ilu PlayStation. Përbishtë të kjerën, a nuk e thirë me një gjithërën, se anë e tim që në dytë s'kim qa me bojnë. Cili për juve i keni gratë ma të shqira? Edhe ka qilë derën, sa i gjohë ma të pak zi, e ka qilë derën do një plakë, edhe një plakë. Me brusha dhëmbe, edhe me kolodën të këshëm bërë rrugës. Marro ma një kafe, dal ga dal të pi, se mu më ka ardhë letra për me shku në shtri. Ani shu i bre labi,
Sham kalzove ti Tash na vjen e pran mera Shka boj unë pa ty Ani shu i bredjalo Sham kalzove ti Tash na vjen e pran mera Shka boj unë pa ty Un pa ty, as ti pa mu, as na pa shikus nuk mui me bo kur gjo. Kur njet. Edhe, falenderit shumë që janise me muzikë, janise me kafe. Mu pa m'vjen mirë. Po si erdha aroma kafes nuk m'le pa janise me kafe. Mu pa m'vjen mirë që jemi edhe ashtë ma tepër në kafe. E kur jemi të kafja, unë në ju rasisht e filloj, dhe me tonë bisedin e filloj gjithë shka bashkë me ty këtu. Për shkak se... Më intereson rreth kafes spari për me di diçka e pastaj për më shku tek ulset atje edhe më rahatu edhe me pas një bisedë që nuk e ke pas ndonjëherë diku tjetër. Për herën e parë uroj që kemë kalu për mrekullit të Zotit. Edhe me kon ka qenë kafja më e mira deri sot që e ke pirë dhe thosh wow, ajo kafe më ka shiju, ajo kafe më ka frymzu, ajo kafe është kafja motivedit. Është vërtet, sepse në pak edhe profesioni jonë na bën që na mu zgju pak ma vonë për gjumit, edhe sigurisht e kam një mikë, bilim thot më ka bo, thot si zhitonim kafja. Cukë është zhitonin që nuk hapet aparati pa fut kartelin ose zhitonin, edhe në papi kafe nuk qelen. E kafja ma e shishme që gjithë morën në mëngjes e pi me bashortën time, e kam pi me nonën e ndjerë tret bashkë, edhe ajo ka qenë gjithë morën e shishme, e cila dhe më thonë ma ka qelat kodin që më vazhdu një ditë të mbare dë bukër. E manë mend, cila ka qenë kafja ma e keqe e jotja direktore viteve? Me dikon, po mendoj që asot ndoshta nuk ullish me pini kafe me ta. Po, ka si raste, po me emra tash nuk për i ceki, po ka. Ka ndodh. Ka ndodh që ma ka prish ditën, personi, qak edhe kafen pse e du shumë, mu ka do ke keqe. Të më dhënë, e keqe du ka do. A dhe kafen ma ka prish, se jo dite. Edi, kafja ma e bukur që e mbanë men në një udhtim që keni qenë. Që tush, wow, kjo kafe e piva, këtë kafe e piva, pse e shiova, udhtimin, e shiova. Ka edhe mundesh lirisht edhe ka personalitetet ndryshme që ki taku gjatë udhtimit tanë. Po, ka personalitete. Me thonë drejten, mu më duket që kafen me mirë se ne në Kosovë nuk e bën askush. Ta thonë kështët me plot përgjësi se jam markli kafes, në pëlqen kafja dhe e shohë për shama flasë për Evropën, nuk kanë nëj cilësi si tonën që ndodhë, po tash nga njëherë, si që tash parë, si ajë që më ka bu kafen e keqe, ka njës që më kanë bu kafen e bukur. Unë kom pasë rast të takoj paprit pakujtu në Greqi. Në Greqi që nuk e kam priti isha për herë të parë, edhe më del një makinë për para. Faktikisht isha kafe në topin makinë, e mora një kafe më këthjel, ishte me nxez, thashtë për du më bu në deshje, shka për do më ndodhë. Aje shko një shqiptar, qa që më emocionoj një shqipnisë, më gjofti në makinë. Dhe më thonë, unë isha shku për pushime, jo për ndo një koncert, edhe aty, dhe më thonë, në nalim e pim nga një kafe bashkë dhe sinqerisht për thamë, nuk ka qenë personalitet kështut me emër, për mu kam jaftu që ka qenë një adhërust shumë i sinqerë. Ok. Aj ma ka bu kafe në bukër. Kafe në bukër, thamë. E di që kafet nuk ndalen. A bërë mi që i fëtja? Po, pa tjetër. Shia je? E mirë është, apo nuk është e mirë? Jo, super. Mësë ma bërë afshë. Pasha, ty e mu. Ja, super e mirë, jo mirë. Po i marim e veti edhe po shkojmë po rahatohëm. Pa problem. Në atë pjesën tjetër studios e misionit një kafe me labin. Sa bukurin a ka dalinusja. Mashallah. Me kafe ndorë. Po bashkë. Faleminderit. Unë qëtua qatje? Po, qatje dhe me thëmë për balë. Jemi njënë me tjetërin. Faleminderit shumë edhe. Faleminderit juve. Ku dush? Shumë bukur. Ku dush? Jemi bashkë. Po një nami. Një ratë, një është lirë dhe më tonë si në shpetonde. Si gjithmonë me ty. Edi, unë e di, është një përgjësi ko gjë e madhe dhe më tonë me mbajt. Me mbajt vokalin, me mbajt vetën, me mbajt gjithë shkafim, kur në fakt bo shumë i dashon për publikon. Me të ndërri pakës? Pa tjetër. Unë duha të bëjnë një falendrim ty. A di pse? Se ko erë dhe emocionova pak, një kankë që këm pas tashtë 30 vite që më ka bo shumë madhë. I madhë i vogër kjo që jam, në të aspektin e autoritetit, apo të artistit madhë,
është një këngë cilën u tutja me promovu. Edhe nëse të kujtohet, kam qenë një sofër me Labin në mëngjes. I ka 13 vite, 14 vite. Edhe punë thonë pse, për rizikoj për provoj. Ka qenë solo mirë për herët, po ashtë e kam këndu. Edhe këngë më ka bo epitetin Pavarotti shqiptar për këtë artista. E kështu që du me të falendru ty për këto që të ti kom promovu më sfarë. Kështu që me knacin më të madhe njëm për gjithë shka këtu. Lumi atje për të provokon. Për të provokon lumi. A shumë e vërtet, nëse ekzistojnë ato incizime, kemi qenë me njëzë herët. Nuk ka qka s'ka në arkivin e radio televizionit të një. Dhe më thonë, jonë krejt gjirimet dhe krejt emisionet qka kanë egzistu, dhe më thonë, të asaj koha janë nësat. Edi, mu po më vjenë mirë dhe unë për tamë, respekt pa fund për se cini për juve që keni respekt edhe ashtë ma te për që nuk i harën, ndërshta ato fillimet, takimet e para që kemi pasë, sepse mbi gjitha njërzorë është me mitë njërzorë. Këtë të shatëmonë është shumë njërzorë, pastaj na jemi artist, jemi njës të ndjeshëm, edhe pa tjeta që ku të takohemi pas shumë viteve, dhe më thonë, ku e kun me një pozicion tjetër, që ndërë me një pozicion tjetër, edhe du të mi kujtu njëzit që të kanë rëthu. Një fjallë e bukër e Gjosh Bushit njëm, ka pas përqy që i ka thonë djali ti, ku është ngrit në shkallë të presidencës e Amerikës, i ka thonë birë. A shef ta njështë e po të përcilë në dej lartë, mas arro se këta kanë me të përcilë edhe kur të këthesh. Shtu që këkush nuk është i përjetëshem, edhe na du të mi kujtu gjithë edhe se bashku kemi bodi shkat bukër, e shala dhe në fund do të jemi bashkët dhe të bëjmë gjanat bukër. Edhe, unë tash, është përgjësi shumë e madhe, edhe me pas kujdesin, edhe ndaj vetës, edhe ndaj vokalit, edhe ndaj gjithë shkapit, sepse je i publikut sëtë, nuk je vishë i familjes tonë. Absolut, pas pak i familjes. Je i një numrit madhë njëzve, cilë fakt kanë dashni dhe kanë respekt shumë të madhë për ty. Po. Është përgjësi kja? Shumë përgjësi e madhe. Shumë, besom, qash përgjësi e madhe që kur dalë ndikon, kur të këthem të kështepia, i thëmë vetës, thëmë, a me zgabova më në ikonë, a di se tash njëzit për i dashnis edhe të marrin në rejtja, di të më thonë kanë dohë, gjithë kanë botë për i dashnis që kanë respekti që kanë për ty, dhe të marrin në rejtje, po nuk pate kujtës, ata nuk e kuptojnë, që na për shemëll kom pas një prezentim në televizion, pamvarësisht diku të bukur, ka pas një sukses madhë, edhe tash po mund kanë orë 1800 SMS-a, po se cili ka shku për veti. Pa, pa, pa. Tash unën, ata se kanë di që ma ka shku vesh se cili për veti, po unën kohën qaj që 1800 vikon këtë një nga ne. E bukur është. E bukur është që në fakt ki ku, sepse 90% e një persona e publik nuk po kanë komu për jodhën e fundit. Qashtu të është, po me dasht e gjenë kohën. Bravo, mu po në gjenë. Ide, është dasht punë, është dasht përkushtim, është dasht mund, është dasht sakripic, është dasht gjithë shka, po kur i kje dhe njerës më rapa vetës, familjen është nosh, edhe cila në fakt përkra, të motivon. Cila nuk të lenë me mëndu për gjonat problemet familjare, po të lenë veç me vazhduti nuk të nge mrapa, shumë e vërtet. A shumë e vërtet, pa njës për mrapa, une ku të shkoj, ku do që t'jem në emision e thëm një fjalë. Falendrimet që i bëj për shambat për Labin, për lumin që kemi këtu sot, unë gjithë thëmon i kujtoj këtan që mrapa neve që nga përcjellit. Dhe më thonë, fillim ish që në kameramanat, regjisort, njës të mi për mrapa, njës të, njës të orkesës, dhe më thonë, na nuk kemi vesh një Labin një edhe që jemi këtu sonte edhe një lumë. Mësarëm se neve nga përcjellin edhe një batalion njës mrapa, cilët duat i falendrej gjithë mon se pata edhe na nuk mundë me qenë vetë vetja. Unë sonte, nata është pak ma e veçantë, unë e thashë është nata pak ma e veçantë, unë kësaj here nuk po eftoj maskën, nuk po më duhet maska, përshka këse kutia ime e cila është sonte, është për ty edhe kom vendosun këtu, që ka të bëj personalisht dhe me tonë vetëm me Edin, zakonisht këto kutia kur vinë me gjana që kanë të bëj me ty. Me musafirin, o një dry, o një CD, o një send, dhe me tonë, edhe unë sëtë komendu diqka tjetër. Oshë diqka shumë ma e veçantë se gjithë që kohë njëtë. Lirë është meri njëherë ato trijatë,
tri etapat ndryshme. Tri fotografia. Komplet familia jote, që edhe shikuesit i kanë mundësimi pa tani këto momente. Edhe në dy ekrana. Edhe, kjo është ajo kompletimi i jutë që sëtë je kjo që je. Këllum goja, shumë falimderit. Ama shumë falimderit, si që ishtë për të thamë, pizemës. Edhe, që aty në këto, në qatë kutim tënde, egziston një letër, për eshe? Po. Kush mundet me kohë? Nuk e di se si pritë, asë këto foto, më thonë drejtë. Unë, dishkam, ngëm... Pas në rrugë krejtë, kjo, dishkam boni shumë e di se qëri... Ede, kur erdhe, edhe më the, po mdo këtë rrugës, që kësy po më letën, tash ka me të letusën, ne vitë që shtënë. Që sa... Ok, po e hapë... Ndryshimi. Po e hapë, për që duesh me njëherë me lecu. Me njëherë, pak. Me njëherë, okay. Dhe me thonë, si ta hapë, dhe me thonë, duesh me njëherë me lezu, mundoho. Babushi, ma u, po të shkuaj, për herë të parë, dhe nga largë. Po ti e di që distanca nuk është një pengesë. Asë, mundoho, mundoho, po, mundoho, qëtësoho, për shkak se është shumë e rëndësishme si letër, se nuk e ka shku vishë për veti, po është mundu dhe me thënë, mi përfshi gjithë shkake. E di? Për ti e di që distanca nuk është një pënges për të ndjerë dashurin dhe kujdesin që ti në dhonë. Jam falëndëru se pa mas që gjithmonë ke qenë dhe jem beshtetja ime me madhe në gjdo sferë të jetës. Puna për kushtimi jëtë i palodhër dhe sukses janë frëmzimi për ne. Je shembëll i përsosur një baba artist. Më kujtohet me sa shumë pasion flisje për ëndrat e tua kur ishim me të vegjel. Të gjitha ato biseda dhe këshilla më ndihmuan të kuptoj se çfarë do të thotë të ndjekësh pasionin tënd. Një nga gjërat që më ka impresionuar gjithmonë është se pavarësisht suksesit tënd, ti je gjithmonë aty për ne. Çdo herë që më shikon dhe më ofron një fjalë inkurajimi, ndjej se më jep forcë për të vazhduar përpara. Shpresoj që një ditë të ndjehesh krenar për ne, asa ndjehemi na me ty çdo ditë. Në çdo moment me ty është një thesar që e mbajmë në zemër. Jemi me fat që të kemi në jetën tonë dhe që ti je një model i shkëlqyer për ne. Të dua shumë Linushi. Ja, një mamë, një mamë apo ishe burninë kërë. Jo, nuk është burnia edhe mësë me dalë latë. Se familje, dhe me tonë, nuk ka burni. Ja. Familje ka respekt dhe ka dashni. E mbi gjitha dhe me tonë që edhe kjo, dhe të me ditë, po e marë shambull dhe se cili prej shikuzit. Po dhe të fotëm ku pava emocionova se për i da këto hesha dhe dhe me thonë. Po, unë kërkova edhe mundova dhe me tonë që zakonisht je lidhën me ta. Po. Edhe pse nuk po i muhaj asë njonin për jatër e tjerve, absolut, po, ama në fakt me të je lidhën. Qashtu. Je lidhën ko gjashon, edhe postimet nuk i pritan, heq me ta. Ja, qashtu. Pesh herë, në rjeta sociale, ki postime me ta. Shumë. Mu po mjenë mirë mas parte, që është në studime në të tou, po e përshëndesim edhe prej studios emisionin një kafe më labin. Ko, a di që shpiqejt ditë, a di me thonë drejten, a di se mësumi pas offer, edhe ka pas pasion, se ka pas edhe disa sfida një jetë. Dolina, pikësh Dolina, po edhe the ke babë, du më bo gjithmonë të ke më shku për doktoresh, e i kom kalu vetë do sfida, kam qëtë mjë një mund njëzë. Njëzë, bravo. Edhe që thoi në kom lënë gurë, pa livrit për i venit, mja realizu, sepse një vit i kara me hum shkotë se ka pas një aksident, ka pas disa operacione, edhe nuk u murë për asysh këtu, atër e thash nuk e lopa ta bom,
po me mishe me shpirt, unë me gjithë valbonën, po kur e lam atje o drëzuma, e më doksi një moshkni, e lash dikon, adi e heka për i trupit, po përmënona me bind vetën, abdi ku për kujtoj që është për të mirë e nësaj, për të ardhme nësaj, ka vizion të mirë të pastër, e dënë shkollën, e dënë profesionin të cilin me ndonë me ndjek, edhe ajo, bilim, për thëmë, në fotografi kretë, po këto kopova, adi më sërpita këto heq, të arë rrugës, bisedova se flasë shpesh, po së, ma pasa pas botrek. Ide, unë të më gjithmonë, me fatje, sepse mbra pa te ka egzistu edhe një njëri, në më thonë që ka qenë edhe motivus shumë i malë, jo vetëm për ty, po ka qenë motivus edhe për fmit. Po. Për shkak se ti në jetë anatës është, të më thonë, orari jo i regull t'i gjumit, jo i zgjumit më njëz, është do është më marë, dhe më thonë bashortja, jo vetëm me fmi, po edhe me punë të shpiz tjera gjithë shkapin. Kështë që jem e faqë që pëse ki afer vetës gjithmonë edhe të ka qëndru afer vetës. Une një falendrejmë të veçanë gjithmonë, një akum dediku dhe ja dedikoj, për arsysë se une mendoj barën matë madhen e ka Valbonia, sepse për kujdeset për të gjithë ne, e pikrisht që unë e kam jetën e shfrenune në atë aspektin e profesionit. E profesionit. Edhe, do më thonë, kjo, përpos që mirët me gjithë fëmit, mirët edhe personalisht me mu. Do më thonë, personalisht i kam ato uqet e mija të punës profesionit, edhe po më thjesht e kjo, sinqerisht, nuk do të ishim bashkëtut një familje e mbajtën e ndërth, sepse ti the shumë bukur, jeta jonë është e shfrenune, edhe nuk kem në kohë fort më marrë me fëmijët e mato, po duke falëndëru zonën Valbone, ne jemi një familje që kemi me një fjalë popullore një razi shkëlqyre, ose një unitet në familje të se cilit, kur e ke bo, kur ka rrit me i bo të gjithë fëmijët me më kuptu. Apo kuptan? Sepse ka një herë fëmijë është fëmijë. Dinë me të kuptu edhe... Ide, unë thashtë edhe pakës ma herë, dhe me tonë edhe po vazhdoj, dhe me tonë i njëti në sandë, dhe me tonë edhe me qëndru edhe tashë. Emisioni i sëntëm, kryesisht është ti edhe familja jote. Po. Sepse Edin e dashur për publikun edhe për këndimin edhe për gjithë shkapin, për albumet e ti, për hitet e ti, për gjithë shkapin, shikus mo Edin. Unë këm prap diçka tjetër që këthena dhe me tonë prap të familja. Valbonës, gruas të anë dhe interesant se sa, si dë të përshkruash dashurin tonë. I interesant Valbonës dhe me tonë, pyetja është e Valbonës. Qysh kime përshkru ti dashurin? Këtërin kam pasë interesant? Po. Si dë të përshkruje dashurin tonë, thëtë Valbona. Hajde, Edi, përgjigjën e Valbonës e të shpija është jën ullë, po të presën përgjigjen. Unë nuk komendu në do një herë në i gjo, që mendej që eksiston, mi përshkru ato shka ndjej, e kom ndjej dhe ndjej për Valbonën time. Dhe më thonë, është një dashuri për mu. Jo sferike, po është platonike. Pa. Që i bjen, jeshta kujfive të botës. Bravo. Dhe më thonë, për mund është mi marë me manë, sa ndje dashuri, edhe është dashuri atë cilin edhe më mundona për shdo ditë t'ja dhërojmë, se e kom një person të veçan të ofër, për thëmë, një person i cili me të vërtet është jo 50-50, për nështë 60-40 me ndime nësa që unë edhe jëmë këtu. Se ka një herë... Ede, qëtash këtu momente është pranë televizionit. Po. Edhe, qëka i kështë thonë? Ti tash, qëka i kështë këthy Valbonës tash këta momente? Qëka i kështë thonë? Paj tash me këto fjallë që i folja se i rritet menja, pak për nesë. Jo, veç dështë ta desha falindejë shumë që e kini mendu një emision tilë për mu, për familjen time, sepse me të vërtet nuk kam pasë rrasë në dështë ta kështu të në pikat shkurta. Po. Shumë në pikat shkurta të flasë për po, kam bashortën, kam të punojnë, përmëndaj shkojnë në për shkolla, bashkëshorët e përkujtjesët, ka që qenë më abete, sonte, shumë për mbjemi të falendoj për këtë anën tjetat Edit, që ma mundësove me esfaqë. Unë e Valbonës i kisha thonë që Valbonë du shumë, për në bizgjitha që du shumë,
të ndrojmë asnjë gjë në botë, ty edhe fëmijët që i kemi, vazhdo me më qëndru kështot nga një herë e di që atë e praj, po e di që më kuptan. Unë i kom një 40 sekonda të mijat, mas 40 sekonda 23 orë e 20 sekonda janë të saj. Ok. Haxhiu, për ndryshe djali, po. Cili është një nga mësimet që ke marrë nga ne që ka ndikuar në jetën tënde? Butësia, dhe më thonë edukata, sinqerisht jo që janë fëmijët e mi, po janë të edukuar, edhe tash kuptohet, normal, pak e kushtet që normal, matë mira, su kërna që kina pas me Nikola bi, vetë pa. Si e rritë, pjesë si e rritë, une pa. Ka qenë qeter muhabet, po falim desë për Zotit, desat, në kështarë, as kush më thonë, djallit, ose vajzat u, ose dhe vajzat e në rritë, kështu të ashtut, po gjithmonë kanë pas një edukat veçantë, cilët e më kanë shty, dhe më thonë, ka qenë mësim për mu, që qështu të me qenë një fëmi i artistit. I falëndere për këta, e më kanë bo më konë krenar të njës tjerë, me ma shemëll, qështu është një fëmi, qështu të me qenë një fëmi i artistit, jo është fërnu, se fundit, gjithë jemi njerëz, du të me qenë në nivel. Në nivel të njëjtë. Bravo. Pika e dëptë, Dolina. Lina. Ku më shemu pas ca vitësh? Oh, ku të shumë. Të shofë një dermatologe të mrekullueshme, cilën e ki pikë synim, do më thonë, pas studimeve të mjekësisë përgjithshme, për magjistraturën e mendon me që një dermatologe, do më thonë, mjeke e likurës, e donë ato shumë, edhe babi fillon më plak, më rrudh, ti në ngrej pa këllat, në pënë matëri. Ishala ki fatin në mirë. Ishala ka fatë edhe kejtë mirat. Eda, a mendon se do jem një mini verzion i yti? Unë e mendoj që Eda do tjetë ma shumë se një mini verzion i imi. Fatë mirësisht, Eda pak ka talentin ma zhvillun se këta dhe të ndajtë saj përketa unës muzikës, edhe po shpresoj, po tash e kom vun dilemë, kur e drëzova Dolinën në të to, unë ala pak, sepse edhe ne kam një senim, po shpalo, sepse jo, me ditë njëzit, tash një vajzë shëmbullore, kur njëtë saj nuk ka pru një notë 4, po gjithmonë i ka 5, dhe është shumë, e më kanë gja mu, unë jam pak e që të më shpirët e në fëtë, unë e në kujmë me fjetë në gjumë pak kry punën, a dhe të më thonë, hajtë se nesë, jo, nuk mu e më nashtë, a e më kanë gja mu, në këtë aspekt, edhe e shof, dash zoti, shkollën e mesme, taku në shkollën e muzikës, edhe me ndoj që ta drejtër për Vjenë, ku do të këthejet një profesoresh e denë, për poplin tonë, me ndoj e flautës. Bravo. E kemi munges si popull, atë instrument, edhe mendoj që vajza ka shumë që dojnë muziken, për vajza të është marron, me thonë, ti bje gitarë, ti bje bateris, ti bje klarinetës, flauta, violina jënë, po për violin ka, për flaut ka ma shumë kërkesa, edhe mendoj që të mbo kërënar mu i shërben edhe vendit vetë. Edhe, kjo pjesa e bukur, dhe me thonë, e gjithë shkafet e kompletume, pjesë e bashkëpunimit, unë i falenderoj për bashkëpunimin, i falenderoj për gjithë shka edhe ashma tepër që e kanë bajt ofër vetës, dhe me thonë që mësë me të regu. Ju përtona që asë i zgjo për kësaj nuk e këtë ditë qafë. Po, edhe unë e mendova se të e marë për asyrë sepse ne jemi... Dhe shkafja mirë për më shumë sa. Sëtë edhe se cili po luftojmë me pas diçka të veçantë prej intervistës në një intervistë, sepse intervistat sëtë po munden me qenë ndërshtat shpeshta, po unë synoj gjithmonë me pas diçka të veçantë edhe me nëzirë diçka të veçantë. Me të ngritë asë me të ullë, sepse ki ngritë vetën me punën tone, po të gjithmonë një koni veçantë në këto pika, përvoja jo të tashë 20 e sa vite që e di une, është shumë e madhe, me suksesë shumë të mdoja, edhe normal që edhe ne artist, ku kemi një moderator si ti, që din me na bo si pyjtje, din me na ngucë me një fjallë bëbolore,
edhe të njerëzit dimë dhe rudi shkat bukur. Kështu që falim dhe ty për ftesën, bitë të gjitha për këto pyetjet mërkullushtë. Unë jam i lumtur që mas parti edhe ju më kini fut pjesë familjes juj. Po. Në me tonë, se cili prea artista që i kom pasë në studium, kam fut pjesë familjes edhe bashkëpunimi ka qenë shumë ma i mirë ndërshta edhe një farë mënyre. Unë jam po ma familjarë. Jemi shku në familjet e çdo shqiptari, kudo që është, jemi shku bashkarisht, domethënë, kështu prej studios, edhe kjo gjëja më e bukur. Me përmbyll këtë pjesë këtu të kësaj kapitulli, çka, me çka, çka e përmbyllim? Domethënë, po tash mes kësaj elegjie të bukur, sonë këtë bisedë sonte e quaj elegji. Domethënë, një diçka të veçantë për mua që nuk më ka ndodhur deri sot. Me këto pyetje, me këto gjëra, edhe që thëmë pa në mu dhe në tre me më pështim me vajtu. Jëmë tipi ndjeshëm, po jo dhe në këtë masë, shtu që shumë gucet, për më ndaj një kongë bukër, është një kongë bukër, thot një lullet që më ka qelë tash. Okej. Okay. Apo shkojmë? Një lullet që më ka qelë tash, ama, bi gjithë shoqe e bante e dri. Një lule që më ka qele tash, ama, bi gjithë shoqe e bante e dri. Bukurin e ma keme laze, zemrën e time ke zanë dhe. Bukurin e ma keme laze, zemrën e time ke zanë dhe. Hajde bredian, se që është maraku, ama, ti hala se ke provu. Hajde brej labi, se që është maraku, ama, ti shumë shpeshe ke provu. Me vënu verë se shfarë tha me halëku, ata flasin ke shpërne. Me vënu ata flasin kesh për ne. Edit Lum, faleminderit shumë, faleminderit e përmbledhe, dhe me thonë, këtë kohë me lule. Me lule, po, Nime, atë ka pënguna i herë fjallë të halkut? Në fillim po, pastaj... Mas finës. Fillim po. Fillim po. A ka pas në ai moment, dhe me tonë që se një mirë heq mu, asë po. Të ka bo muqit për toke, për shkak se këto, kjo duhet me të regu ndo njëre për shkak që mi më motivu këtë generatat e reja. Po, atë dhe shabë të temë për emë si qështë koha internetit. Të lutem, nuk duhet të jemë sintetik, po mundona me gjenë shumë originale edhe shumë e vërtet. Po, po, jëmë një ka momente, shumë kesh ka momente që kom thonë du milion këtë mund krejt. Pa. Ka pas momente, po këmë këthionë në tjetër, këmë thonë, pëse vla milonën për labin, për shemëll, a e më tranua, unë ja bëj qefin, për të marë shemëll se e këtu. Po, po, po. Që inkuarej gjithë rinin, mbas në digjoni që farë thonë halku, ata flasin keq për ju e ne, ne vazhdojmë drejt, edhe më sumer me thashë të thamë. Bravo. Edi, a ka dashni mes kolegve? Se, adin, dashnia... Pa. Adem, e di që japin dashni sa harë që shohen njëni me tjetërin, po a ka dashni të vërtet mes kolegve? Valla Labi, nuk me disha me thonë, edhe këto për mundona me qeni sinqertë, nuk disha të them, ndoshta respekt po,
për dashni nuk e di. Nuk po mund të qeni shumë i sigurt. Për shkak se kam pas disa prova që kam janë mënu me dhonë dashni. Prova, besa dhe sprova me. Edhe sprova, besa ndoshta dhe janë mënu me dhonë dashni edhe unë nuk kam ditë i qësë dhe unë në kundër, po ma shumë mendoj që respekt. Respekt. Se sa dashëri. Okay. Ede, tek pjesa e fundit, e jotja, e kësaj interviste, unë kisha dash mundal tek kankt. Po. E di se sot është shumë ma e letë për më realizu një kong në krasim ma të përjullën e asaj kohë, por sëtë është shumë ma fështirë me dëpërtu edhe me mbetë më bohit, sësa po e marrë shembul në të përjullë, që përjull. O konë, jënë konë tri media, tri do televizioni, jënë konë dy tri radio, dhe me tonë, ma dëgjumet në vend, edhe në fakt, ajo pritë, sëtë i ki këtë rete sociale. Ta shi ki këtë rete sociale, është YouTube, ja. Po. Është ma ndryshe. Është shumë e vërtetë që tha, ka qenë domethënë më vështirë me artë realizimi, po më lehtë të depërtimi. Të depërtimi, po. Tash është e kundërta, domethënë realizim po bën çdo kush, po tash janë labi jonë që i dajnë dy pjesë shikues, po i dajnë puna. Po. Çë do të thotë? Një pjesë kanë dëshirë me pa muzikë, një pjesë me dëgju muzikë. Apo kupton? Po. Çfarë do të thonë? Do të thonë ndahen në dy pjesë. Ata një pjesë me pa, një pjesë me ndëgjim. E na fatmirësisht bëjmë pjesën atë onën e ndëgjimit. Ja, ka edhe për atë me që dëmë të pa, valla, e pa diova. Vetëm me ta ndëgjuar pa. Po, pa diova. E kisha në globale. Pse po e them unë? Pse po e them se kanë qenë me të pa? Sa ta ndosën, valla, po e di. Ja, çfarë do të thosë? Çe pikron, valla. Po sa dorës ma bashkë dhe çashtu është shumë e vërtet. Po mendoj që ndoshta pak edhe i kem kalu kufit e folkit. Po. Për këthena pak, nëse më lejohet 2-3 fjallë. Po, pa tjetër. Nuk jam as etnomuzikolog, as nuk jam për me foltu për shumë dhe për keq, po mendoj në soaza shkurta, 2-3 fjallë, kem kujdes pak ma teja, për kemi baga shumë të madhë. Nuk do me thonë që dush pa tjetër, mi bo në mi vjedhë një kongë, pa përja shti muzika nuk ka pa. Kufi, as nuk ka, do më thonë, në muzik nuk ka dalime. Muzika është e bukur për gjithësi, për më varët shka prezenton. As nuk e shaj muzikin turka, as greke, as serba, as ato, se cila kanë pa, punën e vetë, edhe në dëgjojnë, do shta turke, e greke, italiane, në dëgjojnë shumë. Se dhe ajo, sikur Turkia që s'është jone, edhe italiane nuk është jone. Pa, apo kuptoni? Është muzikë. Është muzikë. Indigjet e gjitha, po në fund, këthena te e jona, po na kemi pi gjeneratave të maheshme, edhe folk kemi shumë gjanat bukarve, nuk kemi nevoj fort me dale, mu dalu ashqyqara që e murë kongën copy paste. Dhe dhe pa. Më donë, jem bo festivalet për para, më shumë të pranvira në Prishtinë, ku ka kongë më të bukar, madhe Sabri, Fizullahi, që i ka këndu, pse ajo nuk ka mësi qasi forme, më komponu një kongë dhe më bu një turbo folk. Sha ki nevoj me mora? Aso është të bukara që 20 vita sa është në skenë? Po. Në është të mëndë që kom drejt. Ki drejt se edhe unë jemi histori kësajna, a ki pa dhe më tonë shumica e reperave, po, po i këthejnë dhe më tonë kongë të vjetra, po i fusin po element po vetin dhe më tonë. Po. Pse, pse po e marë shembul që edhe gjeneratat e reja në asaj kohë po e marë shembul Robi Plaket, Kurdon Vete, po, sa e so kongë të vjetra ju në ta asaj kohë që mundet sot më pëtri ka të gjeneratat e reja. Ki, këtë që to që nuk parës aty kongën e kafës, po, për të popullore, për vlasë po kështë. Aja mundet më bëni folk i bukër. Që ti të ato, maromani kafe, dal nga dal, api, bum, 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 edhe me lëshu me një diskotekës. Mu... E lypa një kërkun, nëse më lejohat, speja për jemen një jemen një madhi muzikës rap. Tha, du mi bo, tha, ti marë, tha një dret, tha me neve, du mi shti dë kongë vjetër, mi shti tash i më gëzaj fort, tash po, kur qyri një kongë, ku më të ka zuqë farë, të asha unë, sëmë për këtë kongë, edhe lëshat mungë, që pa kongë përshësh honë nga me spesa djekës, është smakun në djekësimi, nuk jo hiqë. Ede, kur jemi të kjo pjesa e fundit e emisionit, po, unë kisha dash mundallë, a ka diqka tre, se ti nuk nalësh, ti e si furra, që mbi emnin e ki fura, edhe kështë në furë rion une, këtë hitet edhe këtë kongë dhe me thonë, edhe vishë kur të edhje, lapë që të shku rrugës që të album e bona?
Edhe ta i jep albumin, kështu që ka diçka. Në ti din, pas koncertet vjetë që po. Kisha 75 vjetorin, ka qenë një punë e madhe. Së është pra herët po është bo një koncert për shemëll me 46 vjetë orkestrë, 26 vjetë në gjunë letrarë. Po. Është bo për herët parë, muzikës popullore dhe është ponu shumë, do më thonë, gjithë shka me nota me partitur, ekipa vetë, një suksesi ato është, një saj ka qenë. Kam do është një shka qasi loj me bo, pastaj e kam bo një album live si vjetë shumë të mirë me kongë në dëgjunë dhe panë dëgjunë, tash kismet, po, tash me në që par vitit të ri do t'jenë disa surprizat të bukra, po, mas vitit të ri do t'jenë edhe një dy shumë atë bukra, vesh, a di pse për t'i lo surprizë? Për me mftu prapë në emision. Po, ti nuk e din, po hi ajo të e din. A po, a? Ti e prapë. Do të ketë diçka të bukur shpresoj. Edhe të tradicionales, po flasë normal se unë i takoj asë i bote, po edhe diçka moderne të bukur, me ndoj që ka me qenë diçka. Ma ndryshën dy onë, ka me qenë ndryshën ndryshën, edhe pse jem su mi po edhe në sofrat bukur, në që të ponë, po dhe nëse më shes si vjetë në sofrë, kime po këtë dishka ndryshe, sa se ka bukër kërë. Jo për më tëjë. E ti, une po të falenderoj edhe po të rëjë gjithat mira të shëndetin të pari të kesh, edhe pas taj të prif të mbara në gjdo aspekt tjetës, nuk po du mu zgjatë me të pytë për dasmat dhe për këto, për shkak se dasmat jënë ato pjesë tjera dhe me tonë që ti je i çdo dasme, i çdo familje, i edhe di njerëzit shajt... më shumë çka më bukur kjo. Kjo keni një bisedë në sa ndryshe që është më ndu. A bën çfarë më marr me veti? Ato edhe këto patjetër duhesh mi pas, se duhesh mi pas në arkivën tënde. Çato dash më thon se patjetër, edhe emisioni pas edhe emisioni si emision, domethënë kur të kompletohet krejt, ndash ta qesim CD, ndash edhe del në YouTube. Dhe në YouTube e marr po e merr po ashtu bolet. Kështu që un jam falendërues edhe për bashkëpunimin, për gjithë shkapin, edhe ashtë ma te për pos emisionit, për edhe dasma me qëmë da qena bashkë. Falim derit. Falim derim, juve gjithë stafit të shparës, përveç të edhe këta djemë qenë për mra pa te, suksesës si gjithmonë, me kënaqësinë matë madhën një mardhë, edhe shpresoj që edhe herëve tjave do të takomi edhe me si surprizat bukave shme pak më marujt burnin, ju bashkështu. Dhe gjamë, pse për e thush për herën e tret? Pse për e thush për herën e tret? Burnia nuk është nëse të shkojnë lëtë për familje. E kisha në atë aspektin, në atë aspektin që këtë dishka bugër, dhe të më dhëmë dishka që së më ka të bërë. Arëja ata burnia, burnia është, që mi tonë të ashtë, valbonës, që mi tonë? Ja, që ashtë. Që të njetën e gotë ka nejtë mëra pas të mive ka nga me ta barabartë. Që ashtë të të? E, ajo, asë banë me nga, jo, banë. Falimderit. Respekt pa fund. Unë të më qëndroni bashkë me ne, qëndroni bashkë me Radio Televizionin Nisëni, sepse është koha për marketing, e më njerë pas marketingut, kthejemi me diçka tjetër të kjo. Faleminderit edhe njerëz se cilit për juve që reklamoni produktet e juaja dhe biznesin e juaj, jo vetëm tek një kafe me labim, por edhe tek Radio Televizioni Nisëni. E jam falendrues dhe jam me fat se cilit për juve, edhe ju që jeni tani këto momente në YouTube duke na shiku, faleminderit, respekt pa fund. Këto momente, unë për i thomë faleminderit Pavinit për aromën e kafes që vazhdo me ma jep, edhe faleminderit që është pjesë e imja. Faleminderit Tafaj Group për bashkëpunimin edhe raportin e ngushtë që i kemi mes veti. Lakeside Hotelit, faleminderit shumë për bashkëpunimin të ashtutje, shkoni drejt Lakeside-it, sepse ja vlen, është hotel gjigant me 5 yje, sidomos sezonën e dimnit, spa, ja vlen të vizitohet, jacuzzi, sauna e drunit, sauna e avlet, pishina e mrekullueshme, e ngrot, po mbi gjitha e kanë ushqimin perfekt. Si do mas ushqimin e detit, bre, pa ma mësë me haru se dhe pula ti kanë. Po, që është për gjumit te këtë me ble diçka, e kanë edhe një botik mërenda për mërenda kompleksit Lakeside. Valbona kujdeset për butikun, kështu që ka gjana interesante edhe mërenda për mërenda kompleksit Lakeside nëse shkoni e vizitoni. Palmaklin doj me ekipin tonë të mrekullueshme, Valone Fashion Group, Labinet Gashi, faleminderit, Dremod, që është edhe US Polo pjesë e imja pjese pandashme. Unë thomë, qëndrojmë bashkë me një kafe më labin, me një erë prej këtuit, shkojmë drejt Lakeside-it. Në presin atje, kush e kini pa promon, DJ Dax, DJ PM.
Jemi bashkë në Dark, në Lakeside Hotel. Është knatësi e madhe se sonte i kam dy miq po tu e që janë më shumë tjujt se sa të mit. Se janë tjujt, e di. Është knatësi, Dark dhe PM që ju kam sonte e lash ma te për një kohë mdo. Knatësi është e ju në dhe, kam dhere s'na kiftu. Në për qëllëm që një zodjeto, 30, që shumë e 30, shumë e ti. Edhe prej filmin e atë... 114 më mdojnë. Piks, po mje mirë që jena të ftumë në një dark me Lovin. Jena kërë si fonsa, dhe më thonë, prasë e filmin në muzikë, që ti për një me e shumë më ti. Edhe kena kratësi, dhe më thonë, gradualishtu e vitë, si mjërë profesionale ashtë edhe shumë avilësini ashtë të tërët. Jena prosh, pa? Edhe jena orë me një pikë që mundu me kumë safirë të në kështu që fanë dirët shumë da. Mund vjen mirë që zakonisht momentet të rëndësishtë në ndërsa edhe të mija, atë keni qenë pjesë e imja. Kështu që është e bukur dhe me tënë që momentet ndërsa ma të rëndësishtë me që i kom pasë qoftë me Oplio Viporti, apo qoftë edhe me Darsmen, me trenin, me gjithë shkapin, po edhe kështu në kara koqa shumë. Dhe me tënë s'ka shumë kështë që më dullë throwback, naja që kina bu për Darsmen tonë në tren që kom në bon një për neja ma interesant. E ku i ka me konë? E ku i ka me konë? A ki t'i japë tjerëve i dhe jasë pja vjetës? U këtheva prapë një së njerë, se a i slogoni burimi pa shtërë shumë. Që a ke hushë? Mu, një farmyre, unë thashë, na e pa marë parasysh, dhe me thonë puna, angazhimi, gjithë shkapin e jemi rritë bashkë. Jemi rritë bashkë edhe sot ku jemi, dhe me thonë, jemi për një tjetërin. E bukur është, dhe me thonë, edhe kjo ko, kjo për jullë që, e, tojmë po ma e bukur për mu ka qenë ajo ko atë hershit. Nuk e dipë se. E dhore në qashtu. Edhe pse na si këna përjetu shumë se na i nakon pak ma tri kështu. Po prej që ndorë dhe me thonë telefonat. Edhe pse këta një farë formë të ashtë mu pjesë e jetës e juna. Para që asoj kuaj dhe me thonë për s'ka pot shumë telefona. Ka pot shumë zhjide tjera si me lujt, si me dollë. Për që s'ka kuaj dhe me thonë ma mirë edhe nështë aqa jë. Edhe ne kujtej që atë ku shumë me malë se për kësoj gjeneratës telefonat dhe me thonë. Po është u po pjesë jetës, që është tash edhe me erët, fanë birët shumë lo. Qysh e ka nëzorë, njëri shtë ka pjekë. Qysh e ka nëzorë, qysh e ka nëzorë edhe e ka pjekë, që është. Edhe, pra po thëmë, unë e këmë qërë ma shumë e gjeneratën dhe në thurë me kone vjetër. Qysh e këna kalu na. Jo kje telefonat, që të tash. U bo ma letë, si nonën e marketingut, u bo ma letë ma firmu për gjithë qka. Po, bo ma letë me komuniku dhe me thonë, po kështu aje koha vjetër që nga dorë këna e lujtë. Na i kena thonë klikera. Klikera. Të nga mpej, kapitasha. Kapitasha. Dhe me thonë që aje kohë më bëllqen ma shumë, po do të me një kohë nga. Se po ti. E ti që ke morë? Në peshkë, që që kam në zonë? Kështu më shmetrajt, këka shumë interesant. Ama mundër lirisht edhe me shiju. Sa vite ju bojnë bashkë juve dhe vetë si shokë, si dosta, si raporte dhe me tonë? Lapë si dosta, tamam dosta, po bojnë 14-15 vjetë po. Si dosta, po. Njifëm e shumë moti me pijimin, dhe me thonë, unë e pijimin e një pak ma moti. Po mas ne edhe në lokal që ka punu PM-i, që kohën si menager, mas ne jone në kohën kërë këmë fillu me jetu në Prishtin, më të më thonë, më ka lidhë mas e se vetim kohën si DJ, pak ka lidhë dhe mua beti me DJ atjerë, për shambu, kërë ju këmë shku në lokal të PM-i, këmë najtë shumë, me shështë një tema, mas ne jona përshtatë si dosta, edhe u bënëm 15 vjetë të pandashëm. 15 vjetë, dhe më thonë, të mire në të keqen e keni ndra me njën i tjetër, shpesh herë. Thuqe po, kështu 100%. Po kënë edhe interesant se në në fillim e këna kumë kështu se këna posë planë më bu bashkë. Pa. Në nënë profesionale. Pa. Po e këna posë një PlayStation për bol me lokal ku rëshone. Edhe që shumë ilu PlayStation. Pa. Edhe një ditë për i ditëve në batën tirë me një klab. Që ka posë, dhe? Se këmë harru? Kapital. Kapital, bravo, po. Kapital Club. Nga kanë thyrë shtovë, dhe këtove vetë mu vetë. Kosh du blikë si zinë dhe kënë kapital. Fiks. Edhe i nga shkullë dhe i ka përqimë dhe me duhe në njëra qysh këna performu edhe ta njëra në cimë atinë ma shpesh. Mas ne e përnë si shprejimi në thyrë bashkë, po të? Po. Jo me qëllim, për shemë, me më thonë mu heja, po vjen me pijemi nëse pijemi në heja dhe me dogzi. Kanë thyrë mu vetë, pijemi në vetë dhe tu bu mua vetë, po, të pranë të relax në këse, po, thë adhone, po, adhone, dhe mas nej u lidhë mua beti, dhe më thunë edhe në duplex, dhe mas nej në rooftop e në stop kur si në konë mua, dhe më thunë, si në nda, tamam, në kohë në pandemis,
masnej nuk ka pas sklava shumë, edhe patëm pauzu edhe vetë, edhe masnej aty këtu në herë edhe kina bo vetë, po përshamu kumë pijemi me një vend, me një lokal kafes, për para në atë sklava s'ka pas, dhe më shku dhe me pijemi, edhe nëse s'kum pas me po muzikë, më shku. Dhe pijemi një që është me mundë, dhe më thonë. Se atëherë u konë një konë vështirësi pak edhe nuk u konë... Shumë ndryshe. Se najna dy persona përshamu nuk u konë duke si shumë i madhe, atëherë më borë dy DJ më rana natës ose tre DJ. Kam post një, po prap këna shku, apet bashkë këna shku përshamu. Se konë se këna këshu shumë punën e parës, punën e sene, po prap këna post që me konë bashkë, e këna vazhdu bashkë. Bravo. Edhe së qështë një e mala. Dirisa, sëtje që sa që 15 vite dhe me tonë e 15, unë tash edhe të mirën e të keqen. A më bani mend najsant keq që ju ka ndollë diqka për shemë dhe që është dashtë mu si një kohën bashkë, po është dashtë mu t'irë njëri me tjetëri? Mune jo, s'ku këtuat. Po të që jena kohën atë të dhënë dhe mas të jo dashtë t'irë, apo... Jo, diqka e keqe. Okay. Ndollë me të shpri shkeri, me disë rrugës, okay. Burën e tonë, o, vlo, o, meta në rruga, diqka që është duke për të ndërinë. Në këtë të kjerë, se t'irë një një interesi nuk dina. Jasë dima, dhe, kur prishet, që do kështë dhe donë, kur prishet kjerë, na nuk e thirë me një tjetërin, se na e tim që dytë s'kem qa me bo. Okay. Derisa të binave flajt jemi bashkë, dhe më thonë gjithë kohës, edhe se cilë është pak ma i mirë në diçka tjetër, në herin na i gjindëm në diçka që duhet, ata na gjindëm këto për në të mua vjetët e kjerë dhe për shambull. Edhe kërësisht duhet na jena gjithë bashkë në kjerë, dhe më thonë. Nëse na ndodhë, dhe më thonë na jena se rrugën, se dhe mos rrugën na kërësisht e bujna bashkë, dhe më thonë. Kërësisht të në pijemi, dhe më thonë, eventet që kina gjithë mund bashkë. Ato distanca të vogla prej shtëpisë deri në një dom lokal të natë janë distanca shumë vogla, po rrugët e gjata kryesisht janë bashkë. Koncerti sidomos çfarë është Kosovë, çfarë është Prishtina këtu. Shkruan që të mëni kërr. Po do të janë mundo. Sot më sëmund ndo të shkoj në moment jo. Sot po ato. Sot po ato në së kanë. Ai sa interesant që ato më thon kur edhe po ndëshoj të më thon edhe dy thatë me në prishkëri jon tjerë sa në vend për shkak a vetëm zakonisht sa për para tash jo i kom supë për para nuk isha hiç adhuru si kjereve. Nuk jo as sot nuk jam adhuru si kjereve, po bu nevoj kjereve. Sot nevoj bash edhe të kqyr të më thon të i kom su gradualisht sende. Hera e parë të më thonë, më dhejzët një tri të lapë, ta në ku, a e të këtu të lapë, e të i rivëdhanë. O, vlo, më ka dhejzë diqka sinania, jo e ujet. Sinanije, diqka më ka ndërë. Edhe kena që e qënë ati, nesu në shetin i mirës të rëkjerën, ku që e gjithë, dhe më thonë, a bëjë servisin. Edhe sortë këmë nëjtë si problemi, veç e tiri mbaj berë që ja që i fëtu kështu, që nuk kom haberë. Asu nëse kom problem, tash në kom boj slomin që aty ofër mi, e kom edhe të lobi është edhe aj, dhe po, edhe kështu, shpesh edhe më mendoj që e kom qitë, po do këtë shpesh edhe që kom qitë edhe reklamin e kiri ta, e të këtë temer, edhe e thiri shumë shpesh edhe komunikoj tash për gjithë shka. Një reklosh me lobin me qime, po të shkoj ka pas. Po mendoj, a patet, a kini na i ngjarje dhe më thonë, keqe për shembull që keni ndo bashkë që ka ndodhur në isen që... Jo, me të drejtë, kena pas shumë fat, na kryesisht një tjetëri ma shumë i kena thirë për sene të mira. Po, hajde, po plasim për të mirat, pra. Po, nuk është që... Po, nuk është që, për shembull, nuk na ka ndodhur njëri shumë sene të këqia, dar po pojnëm... Edhe në qëra ka ndodhur, për të thash, në herë diçka që ku ma... Për shembull, e në fundi që ishëm të shku në Saron dhe në muzikë, mu më shpërthej goma, po bashkë shumë, nuk kom pas me thirrën e pas nuk, na gjithë bashkë jemi edhe marrëm si fali ata pa vjetë. Po më bën edhe mund. Mund të thirrë si të më thirrë dikon tjetër, shkas, po të tjetër. Se kena. Por ndryshe ne kemi një mos më vrajë tonë shton nuk di më unë. Kështu e jetën ja. Gjeresh ta muj, gjeresh muj po mendoj. Vllaska. Ta veç ja hekim shtogën, veç ja hekim shtogën edhe shkojmë ty e hek ta. Kem fan si pish. Jo. Jo. Qëre, momente që... Qëre, nëse si e fan si peshku, që? Nuk jam fan si peshku, ta është së përdu në bëjë shkartë, nuk jam. Momente që veqe e heke këta, kjo ajo... Okej, po du pak mundal të ju dëtë tash. Personalja juve dëve, dhe me tonë, a ka ndonë në i herë që mi lybë diçka njën i tjetërit? O, në gërës. Po shpejt, dhe me tonë. Por e bërë, të teshat kështu... Edhe të esha kanë bëllë bëllë. Ile ka qenë i kohë që na kina jetu bashkë. Po. Dhe më thonë, kjo punë është, dhe më thonë që ato 4-5 vitet e para që këmë jetu në Prishtinë,
Unë kam jetuar me motrën tamë dhe domethënë me pijemin kena ne gjithë ditën, gjithë natën bashkë, na edhe kena ne bashkë të dhënë, edhe ka pas pijemi tesha të veta tëne, edhe në të mijat aty, ai, ku që isha bi zhjumit tëne, veshën e diska të pijemi, diska pijemi tamën, si kena këshu kur, dhe të më punë me tesha, dhe dhe deri voni në akonë si një masë, kështë tash pak unë i komik me masë, musë po më zënë më në tesha të pijemi, po. Në jopë në esenë, se duke veshë të oversize, dhe hotër jam përdo këtë veshë të oversize. Jo, i kam ish prej i. Shumë i mirë. Në bëjë kërë o batë më konë, mas nej që më romu më vazhdu, dhe shami që i tesha të bjemi të ashtë. Am besëm, zëtë nuk desha cilat një mija cilat në bjemi. Nuk e desha cilat janë sakë të mija cilat, dhe shë ajeq kjo nuk e di bre. Se dhe kër i blejna, na ishëm bashku shanë, na shku të kënë kënë blejë bashkë, po kur ne janë as kjo është e pijemit se çfarë që kena pas mik se aty për shkakun na çu. Ju di ajo çdo ditë tash më vesh diçka pijemit kë, diçka ta mundun. Unë e di që gjatë këtyre viteve ju ka keni bërë shumë mramje, shumë koncerte, shumë naja, jo në kone dhe private ndoshta, po a ka pas në një moment që në fakt nuk keni qenë pajtimit për me qeni ndë një vend. Aten, njoni për juve keni këngull për shumë që nuk bërë me konë më qëto, nuk bërë me shku këto, nuk bërë... Po, në ka ndodhë edhe është shumë fani si histori. Më thëmë, fani është kështu si histori, po nuk është fani për neve hesha. Okej. Në ka prish nota, pa jasë është nuk është qësë ndodhë, s'po përmeni qytetën, përshme një vend, edhe tash radisht veni, është na ku e thunë përmena mësë me përnu me klubët të na janë shumë të mira, janë shumë të investu me mirë, janë shumë serioze, kuptojnë shumë mirë, dhe me thonë, jetën e natës. Dhe me thonë, ti nuk i ankesat, ti nuk i diska mu anku si të mos në klubat, në klubet Prishtin, klubet që janë Ferizaj, për shambu, klubet që është në Mitrovicu Vushtre, dhe klubet që kanë pak ma shumë, do qytetë ma dhullë adinë edhe kanë jere me qalu, me gabu, edhe ne se shku na, dhe me thonë, sezon të verës, na, realisht jo më u livdu, për një me kena pas në jetë gjdo në jogu shumë e mirë, gjdo në jogu në full, dhe me thonë një nakon super të moshën, edhe një natë rezikun një varmënyre se insistoj një lokal me në mosh shumë gjatë edhe në ta pajtë bre okej, okay, dhe e patëm tjerë, ditë shku mund. Edhe ta shoj, da e qyteti të vogë, qyteti të vogë, unës se di që zgjasin shumë pa. Gjatë. Edhe na i thëshmë, hajde po dalim moj, shë ora përshamë, së me thonë ora 10. Po dalim na 10, deri 11, dhe në regull jenë. Jo, pritë edhe pak, pritë edhe pak, pritë, okej, na to pritë. Ta shëtë edhe një farë backstage, jo, fërë të komfort, është ko një zyre, një partijës politike, një shka, së përdi, nuk unë i të mirë, një shka sa të matë shumë. Jo, na i sanë që është me botë madhe, po përfërëm që... Ram, në ra, qaja që me thonë mo, që të më dohë këtë mo kurë, se kur dëllëm s'kenë, nuk e ki ide, në vendi ke pëthuj se full, edhe kur dëllëm na, javë 5 minuta njeri. Kina njësë më që me bo muzikë, nga 10 minuta e kam dhirë dhe telefona, kam bo videot, së po bora një mbëjet e diçka. Edhe ka shumë. Ej, nuk e ki ide, unë e pijemi do më thonë prej të keqës një banë mënyre, kështë shumë një tjetërin, ta është na për me mësë më jabat, atë në gjenin e keqës një tjetërin, na e këthujmë në hajarë, këtë madhe. Ja nisë me kesh njëve, 10 minuta e nga ku në skenë, ma 10 minutave nuk umet asë një tavolinë nga. Shemerohet që me tonë, i kanë zirë telefonat që i kanë dojnë, i kanë bu 2-3 video, edhe kanë ecë. Edhe kanë ecë njerëse, u bora një metë 5 metë, një metë 20 zisa u bua, edhe ta është ajë venë është qytetë shumë i vogël Kosovë. Edhe nëjse, unë e thash okej, ajë pronari i din regullat e vetë, edhe është po më doko që i nga të bërë shumë vonë. Mas ne i ndodhi që ajo, edhe për një men që pak i nga përlo, mas qasoj në ajës, se me tonë drejtë më nisha, hajde po shkojme pjeme, apo i ke s'po di qa me tonë, s'po ndo këtë venë për neve, se ta është për shumë gjënë dhe venë që punojnë shumë e muzikë live. Edhe na e din që ata që punojnë shumë e muzikë live, nuk e kanë atë klientelën për shumë shumë për DJ. Edhe okej, okay, na hajde po pranojmë, me menagjerin të me dërën, po hajde se okej, okay, po të atë njëri që so, po shkojmë. E ta një pijeme më qyri pak me një vashkirin dhe që... Po me se e këthim nga i gara, mas të i rrugës u këthim edhe... Që kjo është një bëj momentër që të kësaj sezonës që jena një pak keq. Jo në ajsan se para se me kunç të klopet në Prishtin të mira, nga kena bu shumë shpesh në si venë në neja. Në pijeme kena që muzikë mi dy gojbe të Coca-Cola's. Ta. Por është realitet. Në tonë një në konë, skena të ke ku skena, apo ke qeta, apo i skena,
dy gojbe të kakollës, një qësi tavolinë, diçka që... Po, një dras, më, një dras. O, valoj, ka pas dras. Zore, kështu përgjënon dhe tukë. Djali, allë dhe stajmë, Andini, e përshëndes shumë, me një najmë prezident, besëm të alloj, ka moj tavolinë në qështu, një u rezjusë më bu muzikë. Po, e di. Se, bikë e tavolinë. Po, mendoj, e di se më ka radhë me tonë edhe vetë me shumitë në pri juve, asë në poshë çfarë ndjenje ke, se edhe tonë është hera e parë dhe me tonë që e diskutojmë, çfarë ndjenje ke me ju dosht ka të shumë njerëzit për Big Brother-i? Dhe me tonë se patet një dashni shumë të madhe mrenda, nuk e di dhe me tonë një revolucion e keni bo për mrenda për mrenda Bigut, për shkak se keni qenë, keni e për energjin pozitive i ashtë zakonisht të madhe, po me pas një dashni qaqë të madhe nuk du DJ është pak problematike. Kur interesant. Që e lapneve në ka njëvë njerë që dollë në zakonisht në për diskotekë. Qëre, edhe unë i kom njëvë, po në qatë masë, në qatë masë jo. Jo, që to që e qajqë, ku për du me dollë është edhe na nuk e kena ditë që aje ka qatë shumë, që sinqerisht mërë qatë si përmosë, dhe me thonë si format. Edhe nejse hinëm, na e kalëzumë ato që adeshtëm, bla bla, dëllëm. Edhe në odën që nga dollë e kom flejtë e Fifi. Edhe Fifi në përshëndesin, po Fifi. Kena prej qështi bashkë, edhe u që u atë njësëm, nëne e mora një kesët për lukët, e hëngërë më njëzë, e tani adin ato, i thash për marrën për gjujë, dojnë me Fifin, edhe këmë gjuë vërdëg, të me thonë, tamën e këmë gjuë kesën për lukë, i më këthy, një kërë, një gjepë për lukë. O, për që kërën e lukë, fa, për mu ishë i raporën, a përdojnë unë, të me thonë, i pa mësu me këto farë, pa. Edhe ka qilë derën, sa i gjo ma të pak zi, e ka qilë derën dollë një plakë, edhe një plakë. Edhe s'ho dollë, të me thonë, drejt, unë arre të mështë se di qenë të orë të hëne, pa shra zotin, a të me mështë ata përshimë përshimë përshimë, shumë interesant. Edhe ishë më ka kohë kryt aj plakë, unë puhë dhe o, në ke knosh, o, zotit të rujt, njipi janë kohë shef, këm shef po mene njipi janë përshimë përshimë, te apdinkë si farë fjollë që, ne se falënderit, shkumë, dëllëm Tiranë qytetë në semafora, për mu dita e porë, dhe me thonë, ajlonë e vishë qësha si hëtë, dhe me thonë si shamsu, sonaro me ne, pa telefona, pa kërgjë. Edhe se ma fulla që shtohet në kjerët kështu, edhe pa hirën a kam po. Që ato ditë po, dhe me thonë. Nështë dhe Fifi e shkuptur. Ka. Ja, të bloku me rrugë atë. U bojë mollë dhe shumë, dhe me thonë. Ne, se e laje kanë si shumë mirë. Tani gradualisht janë isa më mësu, po prapë nuk e disha se ko që ka që promosa, dhe me thonë, dhe ke pa. E pa besurën, se si në mësu, na i në mësu në njëvë njërë se dole në notën, e rinia, i me të njëvë edhe një plok në puk, atje në lash. Pa. Edhe ku shumë djenë një mirë dhe me dhunë, po mas shumë di që gëzohën arë që të pakëtën, që ato njërë mënë edhe leviju shumë letë, mënë edhe shumë letë me hukë komplet, pa. Po shqyrë që ato s'kanë, nuk e kena liju vjetës, në atër në ordin që atë pikë, edhe jena shumë të mundër që jena hinë, që shina hinë dhe me tonë edhe në dorë dhe këna vazhdu pra atë njëtë. O, të shumë gëjtë, dita që kështë me hinë, edhe po vinë shumë njerës të shatë, në shkumë në Top Channel dhe shkumë na me brusha dhëmbe, edhe me kolodën të kishëm blirë rrugës, se se i nashku, ata më thanë, ata njeve që mësë me marë kushtë me vete, se janë ishin sponsorat atë të mrena pik, e na, po arru që na okej, na mbi kina nëshku, bu kishëm me flajtin atë Tiranë. Kryesisht hotelet tanë edhe në qatë hotelin që kem na, qëmë i kishin dosanë dhe brusha për dhëmë, s'kishë, e na me brusha ndorë në Top Channel. Edhe ata të nga vetë njeve atë, na keni planifiku na isa, keni puna i plan, na i loj, na isa, na i bëshëm qa, loja, bëshëm qa, loja, vlo, na ina, a hina kush jem na, lejret na një, a okej, dhe të di njerës kush jem na, që e është me rëndësi për neve, që njerës me ditë, realisht kush jem na. Se aty loja fitohet, loja hupët, po loja është 23 mund. Ato më fëndë këtë jesit. Edhe loja është 23 mund. Ditën që del, mas të i ndërën gjithë shka, ku fillon me ronë kontra ditë me vetën me stë sanë që ti ki ka zumë rana, mas të i njerës tërheken edhe puna që ti e bon nuk vlerësot mo, edhe na punë edhe pjemi, në më thonë për ditës kërë nahi që është të gjushjem të nga nje vetë, e pesaj që e dinë, që na gjushjem me ty, e me shokë, e me shësni nahi edhe mbikë. Edhe pse e më konë shumë një ca, më stëm 90%, punë ashta 80% që e konë njerë që asë nuk i nga njoftë, asë nuk i nga pas kur kontakt me ta. E ne, se nahi që është me pjemi, që gjushjem na, si shlapatona, apo him, shumë big deal të e bua, atyrë po jenim bego, na asë një pik emocion, asë një pik stres, asë kur gjëzëm, më pa. Sëtë, dëtë
E keni marrë nusën, nusë, jo, dytë, e keni nusën të shivnitë. është ndjenjë ndryshë, dhe me tonë edhe është veçanë, dhe me tonë edhe ajo, pjesë për e marrë shambullë, sepse juve tash s'keni nevojë për e marrë shambullë me shku në detit, se detin e keni edhe. Në momentin kur të ndonë, a unë kështu me familje, të takën edhe detin. Ka me ndonë edhe detin. Po, a. Jo, është, da, po, kërna akon ma të vogël, kërë kishëm e koncert, që të në Shqipënije, bëjë shumë shumë të modhe. Ku me shku në Shqipënije, e? Rruga, po dhe në bëjë shumë ku, te këna me shku, po në zelon. Në pak në kona, kon rruga të mërshme. Po dhe, po jo dhe që da është, para se një Big Brother, bëllet pak, kërë na hina Big Brother, kërë kërë vendus, me hina akon një koncert në Shqipënije, në kon Halloween, po? 30 në Tiranë s'më kujtohet, edhe tu këthy në rrugës, vendosëm e i. Dhe me thonë, e Shqipënia për i me, jo larë pas nga s'na u dëke, kështu më s'metrajt, e qëtash dhe me thonë masë të në Big Brother, se i kërë u mlije dhe me thonë fillim, se dhe këmë fillim e ka pos gru në një gjukur në Tiranë, por në me në u botë Shqipëni si me shku për shkasu. Dhe me thonë, shku shpesh. E ka njerë të më gëdi që është këna këtë të shku njerë. Të më shku njerë. Të më shku njerë. Njerë më shku në komë. Në komë më shku njerë. Qa është anë më bunga? Qa po për këtë ashtë një apo të shërrejtë. Dakë. Qa është është. Vesh do të me më pyta dhe njerë se kur jem të ongër s'ni. Qa më qa ka të bunë? Jo, jo, po vende. Kam të bunë për s'nusë që jo, po mendoj, është kënaqësi, dhe me tonë, për e marrë shambull me pas një lidhje, dhe thmija kur rriten me konë mes dy shteteve. Po, është interesant shumë, se na dhe me tonë... Sa që pas në minu? Me dy në shtetësimi pas në minu. Shpesh bëjna lakë me inzi, dhe thonë, që urojmë që shumë a shumë me pas kësi loj mardhanje, dhe me thonë, kësi loj lidhje martese familje, se na bashkën shumë a shumë, dhe me thonë. Shumë a shumë bashkohë. Se unë e vrej për shambull në... Si në familje të amë, si familje në enzi, dhe me thonë, mase që na jena bashkë, këna një fmi bashkë, fillimisht interesimi është shumë a i madhë për Kosovën, prej anës familje të enzit, vinë shumë a shpesh, vizitojnë shumë a shpesh, na shkëm shumë a shpesh, dhe me thonë, është një farë lidhje shumë a e fort, mas nëj Kosovës me Shqipnin, që menoj që do të me konë shumë e shpesht, dhe me thonë, shumë e shpesht, edhe është shumë interesant se, na edhe djali që kënë alu në emrin Trev. Pa. Dhe me thonë, aj është një Trev shqiptare, kosovare, dhe me thonë, aj është një, dhe me thonë, prej Kosovës e Shqipënis, aj pikrisht aj është një, dhe me thonë. Dhe me thonë, aty ka dojnë që aj nuk është Kosovë Shqipëni, aj është një, aj është Shqipëni, dhe me thonë, aj është shqiptare. Pa. Edhe na kënë alu në shqisha, aj është një Trev e jo, na e përbashkët, dhe që aty ka linda dhe emrit, po, dhe me thonë, më emocionova vjera, përshem. Më emocionova vjera, se normal, kure përmene jam në një dollit të normal, normal është, normal është. Në të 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 herë, do më thonë, janë 2 vjetë që ka bua lovë dhe pak emocionuar. Edhe, ama 2 vjetë, ama ndryshën konceptit, ndryshën mentalitetit, ndryshën së shpejt i urojmë edhe për ty. Shpesuën alla për mënu në allënë. Shumë e levrit në ka bolë për mënu në. Bash. Bolë për mënu në. Qëri për juve i kini grotë ma të shtira? Unë e allënë se kom shtirë. Ajo jam javis duket. Javis duket. Ajo është të shtirë ku do të me kohën. Po kështu në... Unë, do me thonë, shpesh e kena atë diskutimin, enxit i shkrujnë komentën se kur në atakojnë, thëjnë, shumë e nej që ti ajo e fështira në shpesh, që se lenë djallin me bulsan, me anek nej, ose që... Po ma shumë e une. Po. Unë e pak ma nervoz e mundë, ma e shumë e qëtë. Unë edhe enxit dhe Sora, në akur edhe na, do me thonë, Sora nuk është që ka vdhen, aje për nime nuk është që bërtet, a reagën për diqka, a vdhen. E mbos që asojna pëllëm që e një që me nështirë, se kështu... Jo, mërë, jo, se lakë një shvesht... Jo, këta është me këshirë, ata edhe po. Me a ditë dutën. Sora në e njëzë me këshirë, po e njëzë është pak me nështirë. Për detë, po... Për nime nuk është kështu në rrethën e vetë. Kështë ato në shtirë, e ma e drejtë.
Nashta. Unë kisha thonë, ja, adenë është e plup që e prejnë. Nuk pritona, ja. Aje nuk pritona me prejnë. Për shambull edhe me një diskutim që e mune me Enzin, për shambull, nashta shumë shpesh kam pak ma shumë drejtë se Enzi edhe pritoj e njërë, adenë. Unë nuk jam që, po me bërë bërë se Enzi pak ma shumë drejtë se unë e deri në fundet qënë. Nuk e lenë, du më të. Po. A unë nashta kam drejtë edhe jalo, të majtë se mirë. Që ata për e thashtë, e thashtë, Enzi është po, ma e drejtë është, e Sara është pak ma e qetë. Në atë raportin e... Ama problemi... Po, adi, përshëndetje. Unë këse për e tëmë se Sara është shumë interesante, dhe Sara është shumë e qetë, po ama është në vendast. E kërinë, abden, dhe me tëmë, kur dëndë diqka edhe ajo që në dirim, po me qetësi. Është shumë punëtore. Po. Kështu dhe me thonë, për në me ka njerë, ta është mështë e Gjagjerevich, e te prënë, së shumë për në. Po. E te prënë, dhe me thonë, shkojnë në pushim, dikëm për shambull. Unë njerë pushim shkëm në pushu, kuptohet. Mos me posë obligim, Sara për nështë atë profesioni, a bënë që atë në gjohështë i Lena Lomi. Në gjohështë që të abë një video e koni që shtetë diqka. Shëtoj këso nësë nuk e di që e Lena. Shëtëm. Po, a bënë në gjohështë që të bënë video, që të omer me vetë, dhe më thonë. Po, e kam punën. Po, të kodat me vete. Pushimin pushim e kem na. Na se na punojnë, na e dim kër e kem punë, e dim kër e kem pushim. Shambo dhe me Enzi kushke njëtë, më dhoni ka bashkëpunime, procedura, video, foto, dhe më thonë, që aty një ditë prej 5 ditëve që jemë pushim, i tha me ki cilën dush ditë, zgjedhim i t'i bo këtë video, ditë tjera mos më përshi, që jam të doshë në përshu. E fundit pytje për edhe bashkëshortet edhe për punën e Bigut. A ko doshë? Jo, ato e kur të dënë ti vetë edhe kur të ka shkrua e i mobet, sa të qëto edhe vjenë qesën e. Po për më interesant, a i kishit përvu sot mjë arë rosti prap Bigun për shemë? Bo, unë e bo. Në tërmë prap e kishit përvu si eksperiencë? Jo, në nëse. Falë njëse për të ndë i sotë. Po shka se nështë ta nuk, për momente nuk, para si më bu prejtë, këptohet. Kësha prullu dhe njerës të tani e di që mund në momente që mund apjen. Që përbune shpe. Që kështë të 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 Edhe që e këm e kun arsua që e kësha përnu edhe njerë, se e di që s'kom obligime shumë të loja. Edhe këm një nuzi që u kun edhe vetë pjesë e sajna, e din që është mua beti, edhe në momenti që krejë familje dhe me thunë më kërë si kësha ra njëna. Që kjo është një për arsua pëse une, jo pëse se du formatin më shambull, jo pëse se kësha bëdhe njerë formatin e vibra, i kësha bëdhe njerë, së në kështë pengu me bëdhe njerë, se na kina kalu shumë mirë, edhe jëm shumë i bindën që na prap këshim kalu shumë mirë, se na prap ishim hiqë ashtu qëshin a njërë në barë, me kalëzu këshim na, për qef, me bo me jep një energji pozitive, që mënoj që duhet më vlerësu shumë a shumë në këtë format, se vlerësuat shumë pak, si pe publiku, si pe produksionit, që njerës jënë pozitiv nuk vlerësuon shumë, është gabim, po na prap i këshim bu që atë qëmë, sot do që kisha najtë, sot do që kisha najtë pjeme, najshim këmë që ata njerës pozitiv, po nuk ka shansë me bu në ma, shkaku që momentalisht nuk e paramendoj vetër me najtë në një format ose diçka të tilë, 3 mujtë djetë pa e po djallin, s'ka shansë. Edhe Enzin pa tjetër, po djallin është pikë fatë majtë. Shkurt, kur boni nërvaz, cili është ma impulsiv? Në. A ti që është, po pjemi, është njëri nërvaz, po është ma shpesh nërvaz. Dhe më thonë, i ka një nërvaz pak edhe qaty për qaty ta qeta, vëte. Une nuk foli kur, po ka një arë edhe në kur dalë për vetës, jam i kresë kajtë. Ane, do më thonë, unë jam blokojë të talë. Cili për ju velëshon për e ma shpesh? Unë e par jetë. Ha? Unë e par jetë. Po, se, në unë gjithë thëmë, me bjemi në bëjnë Allah, është qëtë si shëshmi i sështë, me e pranu tjetër në qështë është. Ta shusha, më unë e di që më i melëshu për pak ma shumë, unë e di që më i melëshu rrugë pak ma shumë, unë e di që pjemi, jo vishme mu, po me kitë botën e ka që është pak ma këmë ngëllës edhe nuk lëshëm, nërë ka njerë dhe gabim me këmë pjemi, nuk e lëshëm shumë letë atë gabimin e vetë, më thonë, i rrënë mrapa gabimit vetë, më thonë, edhe unë e di që i rrënë mrapa gabimit vetë, edhe nuk e zgati shumë me ta. Më thonë, të mas në i rrje, ndasht ta mua bete, dhe birë mire kështë posa, se i thamu ne vëlla birë gabim në keshëm, ne. A ma shumë kështë e unë e pe, kërësisht ma shumë që e unë. Në si të mi e punë temperament shumë. Po jo, kështë, jam shumë i drejtë, la. A vëdenë, nuk, si mirë si keshë, atë kom familje, atë kom nuk e drejtë. Po, edhe unë jemi drejtë për drejtë. Pjemi është ma i drejtë, se unë, si kur është. Është e sigur, shumë a i drejtë, se unë. Unë jemi drejtë, vishë me këmë
mendoj që duhet me goni drejt. Për shembull është një njeri i tretë në tavolinë që ndoshta për mua nuk ka shumë rëndësi, se nuk kam dikim të ajë asaj tonë. Po. Për shembull Elo. Unë ka kallzoj drejtsin aty. Elo, okay, le të mendoj çfarë. Për shembull jemi me qëllim tavolinë, edhe një njeri që di këtë jashtë në mund tavolinë, janë nisur fol pali dhe ky a thotë. Ky i kopët, do të thotë. Po dorë, e dorë, po dorë jam se kë. Një. E çonë jo, unë për shembull Elo. E dorë një ajë. Ose mriteni më vet. Unë për shembull mriteni më vet pak më ndryshe. Pa pa eksploduese, për shembull them, ja dikush thot për shembull la porran, se pa lidhje me thon porran, po dikush thot la porran, apo do të thon la porran, po thon katole be la pse ti na shta ke menu pak me kon çështë se çike që po thon ti nuk mundet me kon se apo do un prap po thon ndryshe, po pijem shumë ekspozë pijem, do të thon është i drejtë brevis apo porran, so porran. Ose le alla ide se vom shkallin në rrugë ti tavolinë, për shembull, si ti po shto. Si fëmijën kur. E tek pjesa e kolegëve, unë di që keni shumë kolegë, po a është dikush që në fakt ju duhet patjetër me koni klub se kurrnjët s'kisha nejta, s'kisha lëshu muzikë me ta. A ka dikush për këmëve? Për njerëzve, se unë di që ju e keni raportet e mira me 90%, po duhet me pas 10% që s'munën i me duru edhe jo. Po, lojla, disa s'ha mujt me duru gavë, shtu mës me trajt, bish mës me koni, shëtër, mës me koni në... Na mi shku njërë dhe të porë dikë në. Pa më dhe nuk ja, po shkuin a njërë dhe okej edhe të neve. Pa. A kështu, një njërë që vja na ude. Pa më dhe është pjesë e jo na, asë edhe një nuk e kina, së na përveç profesionë, na e kina dhe lokalin. E në lokal vinë, vjen e laj që në shën me sharkia, vjen e laj që është hip-hop, e laj që rockerë, ma dhe të njërës me të krejt. Pa. Edhe kryot një farbozë shëqlisë edhe nuk do ta pengon kërkosh sinqerisht. Unë pak vallai, vasni. Unë pak më shumë brenda për un pengon dikush, edhe çato vrin atë më thosën nuk më. Jemi drejtje. Jemi të mund të bi pengu gjithkohsh, edhe mund të mos bi pengu kërkosh. Do të thashën, kë mund të bëkon me spodime kanë kohë shok më shumë ti bi artista, për shembull me lumin mund të bëkon tavolinë, me lumin bi. Pa. Jemi, domethënë, na ketë dim se do të jemi lumin, se jam kam bashkëpunuar çështë të fillon bashkën ne, ku jemi edhe lumin në një moment mund të mishkunej, ose vrejë domethënë, i shkon ose mundet me dash dikon që interesat i ka shku njerëma, po një moment të caktun që i nga të bu më abet, mundet mi pëlqy më abet edhe me vazhdu, kështu, të më thonë, ne jenë më abetin. Pjemi është edhe pak me mu dë vetin, na, për shumë të shpesh në ngucin që e thujna, e lokalin, se na lokalin e kena derën në hinjës mrena, edhe derën në oborit i ka një 10 metra, do më thonë që kjo e bani ecje paralele vetë. Ta shumë të shesh njëna, për shumë të aty pina shisha, e shisha që shto, edhe shumë pjemi që të hip shkollve, e vishë këtë jemi këshirë më një tjetërën edhe edhim në qëfar mu dhe pjemi për momentin. Se kjo përshamë vjen prit derës në herë, vjen prit derës, i full krej dhe tu keshë, bajt, shën dhe të fore, në edhim sa so shën fore, kjo shën dhe të fore, kjo tu keshë, a jem rana, a full kjede, ka në herë, vjen prit derës, pak si flejt, njëri gjallë nuk i full, as nuk vjen mull me një ventavolin, shkë nullë që atje, i pinja dy espresso vetë, dhe ndoshtë pak mu dhe pjemi. Nësë me avlisht tavolinës të rezinë, po të visti pinja dyës rësë, firma edhe vi. Po është ma mudi kështë si njerë, është pak ma binjak? Okej, binjak. Daks, edhe pi jam, nuk po levizi për tavolinës, po du të këfundi, përshkak se zakonisht unë iki për tavolinës, më bënd telefoni shpesh herë, po du të fundi, unë më marrë me telefon pak, që keni me tonë njënit jetë, që keni me vetë njënit jetën që se keni bo pëjtje kërna i herë? Po, vëllaj, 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 këtë gjithë njështë të gabunë, se na nuk, na veç pëjtë Prishtinës dheri këto. Që këme vidrë, këtë që zdi për të. E he, për tash përshiku, qëka është interesanti, qëka? Qëka është interesant, përshiku si vjetë. Po, që tash, i ratë të dosh me bujnë i pivën edhe dogë, se vitin tjetër i bujnë atë djetë. Okej. Edhe të me thurë një sort, bujnë arrugë shtë gjotë, të me thurë, Qëto e kena një këse? Një mos përputje, që kjo pithot i pi, unë e pithom album. Okej. Kjo pithom i pi se ma mirë me dollë album nëse den, se so për album me dollë i pi. Se album fjallë e modë. Me me thonë, i pi me dollë album për neve shumë kësë. Realisht është një si i pi. Pa. Do më thonë se i pia e ka një sanë që i pia do më thonë dhëtë me shku, dhëtë mu trajtu si një temë. Pa. Do më thonë, jem pesë është tamë që trajtojnë si një temë. Do më thonë, në momentit që ja kina njëzisht me diskutu si muhabet dhe në ka rosh shumë verës, për shumë me kunë me kolegë tonë, me sa, është që se cili ka shprej një farë nga dëshmërije far, far për bashkëpunimit. Po, dëshire, se realisht për një me nuk besoj që deri sët ka pas një dyshe DJ, ose qka dhe që ka përkro artista shqiptar ma shumë sënë e pijemi. To e kitë garantume, do më thonë, na kryesisht që 7-8 vjetë minimum e kina performancën 80% muzikë shqipë.
thonë. Edhe na vetë kena bu, sukon para smin. Po. Dhe kena bu vetë, kena bu shef, nuk promovu muzika shqiptare, do se kena shtë muzikën shumë mirë. Se sot po ndëgjohet në kitë Evropë muzika shqipa. Edhe na kena ditë që shumë fillem, edhe s'na u ka dukë marrës, për pora, unë shumë marrë me majtë playlistën, për shambull, të dhe tërësin shqip, po marrë, konsideru si DJ-a dëpë, se s'ki ideje, ti s'ki, okej, nuk ka përdeve nga ka përqë, e kena bu. Edhe mas e njerës të kam vlerësu shumë, së dhe mos artistat e vlerësu shumë edhe shumica në kanë thonë për juve po, pa tjetër kur dëni, veç më thunin cilën ditë me bëjnë atë studio session, vinë, dhe më thonë edhe përqetavë nuk i thonë album për mduke të bëhë. Po, po, album, ma mirë për të me dhe për të me album, kur, sa thërë shumë në... Kur, po planifikoni, kur data, dëja, ka nëj data, nëj... Po album e da me kur një problem që... Nuk e den kur. Nuk e den kur kërkosh. Do më thonë, kryjt albumi ka njerë që përfëndojnë albumin tani edhe një muj nuk e qeshën, se kohë detaj më zitoj që është shumë kongë për njerë. Pa. Po, na me kryshme, nëse e në është nështë. Si do mos të na. Vitin tjetër përsej që mas i bujnë 10 vjetër, këna bujnë një farlej dhurot e vitin, edhe po dyna me bujnë një event, kështu pak ma madhur. Nice, po. Me festu se dhe djetura që atë përsej që nuk kamen shumë muzikë. Hajde, bravo. Ne shumë tjerë për neve. Hajde, kështu që... Kështu që... Kështu që... Kështu që... Lirësht, lirësht, a e të këtu të më të nëzja kom njësë, më rejë, gjamë më mësu, jamë më të ranu që të në e mi juve. Ti dush më vrua dhe këntonë, për të gjithë më fulli, sot karotin. E përmende ta rrugën, tu arë rrugës edhe në kërë të rrugën e gotë këna folë, pyqja e fundit, qëfar muzike në gënë në kërë dhe jo për veti? Bravo. Kështu pasha zotën e madhë, zotë është i madhë kore asë që brej Prishtinës dhe i Saron, asë një kohë nuk e në shojnë. Asë edhe një që zotë të bëjbeja, më dhe kështu sinqeresht, asë një. A ti ku në shojtë muzikë të nënë kërë, kur për shambull, jëmë bëjtë vetë. Pa. Kur jëmë bëjtë vetë, e të shojnë një playlist, një set, një shka interesant që i ngajnë në më të kryesisht, e të shojtë se vetë. Pa. Që s'ka në kërën e fulla, ndërë? Në kërën e vetë i dytë, e vetë i tretë, në kërën e sështë trajtojnë a shumë tema. Ta. Më thonë, jena si shëshni që bëjmë shumë a vetë, më thonë... Futbolën e kërë atin kërën e futbolën, muzikën, në besa politikë, në era, në veç për në nëzëm të folë për politikë, në asë njëri për politikë sa në zdinë, më thonë. Po veç një është tema temën e qëllë dhe... Për shavull një dhe ishëm prezran, pej Prishtinës dhejmë prezran, jena shty për një veç shumë atë mirë në futbol. Dhe iso këna mërinë prezran, do ndonë ishëm 4 veta, 2 me 2 u bënë, 2 ishëm dimendimi, 2 ishëm dimendimi, du përlajtëm një orë u krye. Do mu për mu përlojshkëm, flokë, shpejt mërinë. Do mu di karoneve për përlojmë. Shpejt mërinë, do më thonë, te për shpejt mërinë. Sa në fujta njësë me kishpër. E njëti të sanë për e thëmë me okën e me Sadikin. Tu ardhë për përmisë, kërësit e më dhëka, e që është më në kartonit, asë muzikë, asë kongë, si gjatë, o, bëllë mu, a e të kuptu të më tonë, kom nevoj, kom nevoj, dhe më tonë, si të mësë, kur rëzëtoj, kom nevoj mu inspiru, se unë kjerin e kom shumë inspirem. Volonin, dhe më tonë, si të mësë, po, vjen ideja për gjithë shka. Po, da, dhe më tonë, kur mësë, dhe më tonë, po, punem. E, une, puraj, edhe po besoj që kena mu po, edhe herave tjera, kena mu po edhe te albumi. Kena më po edhe të albumi para plakish dhe me thunë dhe kena me qenë bashk me një kafe me Ljavin. Unë në bishpi uroj që me pas shnetën e me pas krejtë mirat e Zotit, besoj që keni dorë ke lezeqme, diçka që ndrashme. Po, po, që rëmës me të rejtë, unë jëmë të ushtru fitness, që ka shtë tonë palestrë, atë një këshme në kone. Jëmë të ushtru fitness dhe bashkë më ka vyjnë i peshkëse. Kështë si qeresh për tëmë. Unë nuk e këshongër, nëse se këshongër, tu nuk e këshongër se pritej. Aha, pritej. Pritej, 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 Se unë vishim i prova ka pak stash kur dalë, prova ka mirë, a vishim kur të zere kështë të përru. Edhe unë vishë aja kom vishë. Që ke pak një kalëzut të njëri që unë ka pjenë. Mirë, në shumë që. Stash kur kryot vishë është tjene në dere kështë të përru. Edhe kryot. Ej, falimderit, falimderit. Falimderit, falimderit. Si në qërish na, për qëta vina me shumë qërë të ti përshkak se edhe kur i në akun atere, para se me në u bëtë famë shumë thuj, zapë thëm, na ke përkro gjithë, na ke morë në shta notë më të rëzishme tjetës, të na ke morë një, na ke besuar. Unë edhe për një me është privilegj të farëfur me. Kërë një që përna propozënë edhe shumë darës, ma? Po po, anë shumë që rëndëgjam. Mu po më vjenë mirë që jeni bindë mas partë, që duhen me qenë edhe pjesë e dasmave. Se problemi është që juve, të ju, për shumë, të ju është kom problemi për mi ju bindë, më tërë, për me kom pjesën i dasmës. E bukur është me qenë pjesë e dasmës, e bukur është me qenë natën ma të shajten të atë në njerëzve. Në më kina konë shkondër kur me kom pjesë të dasmës. Ena, po shumë vonë e kam jënë vedisu dasmorët, që DJ-e merët me të shumë muzikë, muzikën që e vojmë na. Pa.
Se kryesisht njëve përshamu nga kanë thire, mas nej rrugës, rrugës e pak populore se... Hajtë shumë aluj që qek, hajtë... Po, ndre, po, ajtë po knonë populore gjithë notë... Oj, lulirje, po, dojë barë... Po, shë këtë rrasë e muzike, po, ka të rrurë, po, të këllën dikosh qasit të lojtë muzike... Po, shë dhe nashë asë njës... Edhe shpesh në ndodhë, dhe më thonë, alo, sot, dhe më thonë, alo, njerës shkujnë, a vjenin në Kanadxesh, përshamu... Po... Qa me lip, në ndre? Po, vin kanë ajo. Jo, jo se po cilin ata duhet me ditë domethënë, ata 90% e di. Po ata këta që janë dashmur se shikori një se normal edhe edhe ne pijemi te apo vetëm që kanë një program si një DJ që thjesht shumë muzikë, na bëjmë show me mikrofon, na bëjmë hajgore, pa edhe ti vetë. Ju që keni dasëm 2025, lidhesh mund edhe me më kontaktu edhe e keni të kryme nëse dëni mi pas dogzin e pijemin pjesë tyre. Ej, respekt pa fund, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, inshallah për të mirave që takohemi. Kur dush, do aki. Faleminderit shumë. Sol s'ki kanë fyrë, shumë falem. Edhe hoteli ku ka shumë i mirë. Shihemi edhe javën tjetër bashkë me Dax e Bia. Dyshe, treshe, dhe mos të janë. Sada, okej, faleminderit shumë, edhe vazhdojmë të jemi bashkë me një kafe me Labin.